Së bashku në transmitim do të drejt për drejt, jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës dhe sot do të flasim për aksidentin e rëndë që ndodhi mbrëmë në bypassin e Tepelenës, një aksident ku përfshin tre makina dhe për fat keq shkaktoi 4 të vdekur dhe 2 të plagosur. Dy nga të vdekurit janë nga e njëjta familje. Do të diskutojmë duke marrë shkas nga ky aksident, po edhe për të do të flasim për situatën në vend, po mbi të gjitha dhe për kontrollet e policisë së shtetit ndaj drejtuesve të automjeteve. Kontrole të cilat, disa thonë, nëse do të ishin të shpeshta dhe të rregullta, do të ndikonin në uljen e numrit të aksidenteve në vendin tonë. Me mua në studio është Genti Mullaj nga Policia e Shtetit, është Igli Çelmeta, kolegu im gazetar, dhe zoti Fadil Likaj, ekspert rrugor. Përshëndetje të treve, i kam në studio. Ndërkohë në lidhje të drejtë për drejtë është kolegja ime Brikena Metaj, me të cilën do doja ta nisja këtë bisedë në fakt për të kuptuar se cilat janë të rejat e sotme në lidhje me atë që ndodhi mbrëmë, por cilat janë dinamikat gjithashtu të këti aksidenti, po edhe cila është gjëndja shëndetësore e atyre që kanë betur të plagosur. Brikena, përshëndetje. Përshëndetje, Ola, përshëndetje të gjitha në studio. Ashtu si që dhe tashmë të gjithë dimi, aksidenti rënd ka ndodhur mbrëmjen e djeshme në aksin Gjirokastër Tepelen. Se po, të dëgjoj këtimin e zërit edhe po më shqetson. Po, regjia. Ju lutem. E gjithë ngjarja ka ndodhur në bypassin e Tepelenës, pikërisht në vendin poshtë kalasë të Tepelenës, dhe duhet të theksojmë se përpara se të vazhdojmë me shtyllimet e kësaj ngjarjeje, vendi ku ka ndodhur ngjarja nuk është një vend problematik, pasi rruga është një rrugë e re që është ndërtuar vitet e fundit dhe brenda të gjitha parametrave. Por është një rrugë që kërkon kujdes në drejtimin e automjetit. Dhe një ndër shkaqet kryesore që mendohet se është si shkaktar i aksidentit të mbrëmshëm është pikërisht shpejtësia e mjetit kryesor, e mjetit i cili zbriste dhe u ka prerë rrugën dy automjetet të tjera, mjetit Toyota dhe mjetit BMW që ndodhej pas tij, por ka qenë gjithashtu edhe lagështia e rrugës. Pra shpejtësia e gëshetuar edhe me lagështinë e rrugës duket se ka qenë shkaktari kryesor i këtij aksidenti. Të paktën këto janë të thënat që vijnë deri në këto momente, megjithse është marrë një ekspertizë nga Tirana për shkak se specialistët e rrugores në Gjirokastër nuk kanë mundur që të vendosin pikat mbi i mbi shkaktarët e vërtetë të këtij aksidenti. Ndërkohë që është ndaluar edhe drejtuesi i mjetit tjetër i Benzit që ndodhej pas mjetit Toyota për shkak se nuk ka respektuar rregullat e qarkullimit rrugor duke ruajtur distancën nga mjeti që kishte para tij dhe si pasojë edhe ai ka pësuar dëmtime. Por më i dëmtuar është mjeti Toyota, brenda të cilit ndodheshin 5 shtetas, ishin antar të dy familjeve, krush me njëri tjetrin, të cilët po shkonin për një fest familjare dhe dy prej tyre kanë humbur jetën, ndërkohë që dy të tjerët ndodhen në tre prej tyre kanë humbur jetën dhe dy të tjerë ndodhen në gjendje tepër të rëndë. Po kështu ka humbur jetën edhe 42 vjeçari shkaktari i aksidentit, elektricist nga Mimaliaj, Riza Rapaj, dhe mendohet se mos respektimi i rregullave të qarkullimit rrugor prej tij ka shkaktuar edhe këtë aksident të tmerrshëm duke sjell zi në tre familje. Barrimi i viktimave është bërë ditën e sotme në orën 2, ndërkohë që në gjendje të rëndë vazhdojnë që të jenë të tre të plagosurit, të cilët tashmë ndodhen në spitalin e Tiranës. Pra, është arrestuar shoferi i vetëm i mbetur gjallë praktikisht. Po, Elton Proko, i cili ndodhej në Benzin e Zi, i cili nëse i keni pamjet aty, është pas mjetit Toyota, mjetit gri, dhe ka pësuar dëmtime më të lehta, për shkak se ai nuk ka ruajtur distancën nga njëri mjet tek tjetri, pa ka qenë shumë afër mjetit Toyota dhe si pasoj, dhe ai është përplasur me mjetin Toyota, duke përkeisuar kështu edhe aksidenti, duke i dhënë një goditje të dyfisht mjetit Toyota, jo vetëm nga mjeti i cili ka prerë rrugën e drejtuar nga 42 vjeçari, por është goditur edhe nga mjeti që drejtoi nga shtetasi Elton Proko. E qartë. Brikena, faleminderit për informacionet e përcjella në studio. Po i drejtojmë policisë së shtetit, zotit Gent Mullaj.